Majoranca vendos të kryej pa opozitën në reformën administrativo-territoriale. Shumica ka depozituar në kuvënd vendimin për ndryshimin e përbërjes së Komisionit për reformën, duke i dhënë fund pritjes së opozitës. Do të jetë pikërisht konferenca e kryetarëve ditën e hënë që do të përcaktojë futjen e këtij vendimi në seancë plenare. Pasi ka pritur më shumë se 2 muaj opozitën, majoranca vendos të heqë të gjitha pengesat që kërkonin praninë të dyja palëve për veprimtarinë e komisionit. Në draftin e propozuar nga kreu i grupit parlamentar socialist Gramos Ruçi, propozohet shtimi një antari nga radhët e shumicës, duke çuar përbërjen e këtij komisioni në 17 antar, duke mundësuar kuorumin e nevojshëm për të nisur mbledhjet, por edhe për të marrë vendimet me shumicën e antarëve. Në përbërje të tij, komisioni do të ketë 17 antar, nga të cilët 9 përfaqësues të opozitës, 7 partia socialiste, 2 lëvizja socialiste për integrim dhe 8 të opozitës, 6 partia demokratike, 1 partia republikane dhe 1 PDU. Partia socialiste ka propozuar edhe shtyrje në afatit të punës nga 24 prilli i këtij viti në 26 qershor të 2014. Në dokumentin zyrtar të depozituar nga socialistët, lihet një mundësi për rikthimin e opozitës, pasi thuhet se opozita merr përsipër të garantojë se ky raport do të ndryshohet në rast se opozita shprehet e gatshme të jetë pjesë e komisionit. Vendimi i shumicës për të nisur e vetme punën e komisionit për ndryshimet në hartën administrative pritet të sjell një ashpërsim të marrëdhënieve me pakicën, pasi opozita ka paralajmëruar protesta në rrugë në rast miratimit të njëanshëm të kësaj reforme.